Jam qytetare e Veçanit sot, e cila i bashkuhet protestës së opozitës në Prishtinë. Ne protestojmë kundër të këqijave që po ndodhin në Kosovë, kundër kësaj qeverie, kundër atyre nënshkrimeve që i bën pa vend e pa kohë. Ne jemi shtet akoma fillestar dhe çem start po e cungojnë Kosovën. Ne kemi luftu, kemi dhirë gjak për këto troje, për kufit e Kosovës dhe sot mënyrë paqësore po e dorëzojnë qeveria Kosovës me nënshkrime me solemnitet. A pritni me kom paqësore protesta? Pa tjetër, paqësore do tjetë dhe në fund.